dole dhe bëre këngën. Po, kur dalësh ti si unë edhe të vish, prapë atëherë t'jap dorë. Po pse duhet dalë të vi prapë po, si po ty? Po mujte me dalë edhe me hipa. Po pse? Po se s'mundesh? Po mu futi publiku brenda. Unë dola dhe më futi publiku. Me leja të dalë me dalë me palidhe. Më futi publiku. Mos e përsërit sa që njerëz se votat më të shumta nga ne i ke marrë që të deshëm shumë. Po pra dakord, më futët ju. Po, po pra, po publiku, publiku ishte ai po. Sepse ju ishit Ua thash faleminderit. Ju ishit hapi i parë që unë të vazhdoja këtë lojë. Ne ishim hapi i parë. Po shumë bukur, sepse sepse unë s'i kisha bërë ndonjë gjë që juve mos më votonit mua jo për të ardhur brenda. Jo, mos po them. Çfarë ju kisha ju kisha bërë ndonjë gjë? Mua jo që më pengon, mua jo që më pengon është thjesht se nuk do me lënë stafetën dorë tonë. Kishe mundësi. Po them veç mua, mos, po them mua. Leja Oldës në vlla, leja Danit. Tani ça lëviza unë? Po Danja mu nuk më shpëtoi në zinxhir, si t'ja lej Danjës unë? Danja shpëtoi Visernon, një, jo nuk e kam gabim fare. Jo Danja, unë, unë kam shpëtu dy herë në zinxhir. Ti, po s'ka lidhje se e zënë, ti me Visernon, po ti, po si s'ka lidhje, po pa ka lidhje, pa tjetër. Ti shpëton Visernon, po ta lash pra, Po ta lash do të shpëtonte ty. Si do t'i jepësh emrin tënd prap, kur ti shpëtove Visernon. Kur ti me Visernon hahesh edhe gricesh ty çfarë të thoshte Viserno? Të torturoi, të torturoi Viserno dhe ti shpëtove Po, Viserno. Dhe unë një të njëqindtë nuk të kam bërë atë që të ka bërë Viserno ty. Që të të shpëtonte ty. Jo pra jo, nuk ka lidhje fare të shpëtoj mua Viserno, dihet që po rrinte me Laertin. Ç'është kjo logjikë? Të të shpëtoj ti bëj tënden, Leça apo Viserlo? Unë atë shpëtim mund ma bëje ti mua. Edhe një herë, edhe jo Viserlo. Ne të dyja ishim zënë dhe unë Nuk ka rëndësi Danja si ishe zënë. Sepse unë të kam shpëtu dy herë, dy herë në zinxhir të kam thënë emrin tënd. Po njerëz të rrjedhin. Po, po këtu tregohet njeriu. Po jo, nuk mund të jesh po, hakmarrëse. Ti kur si tregon veten kur i hedh njerëzit? Jo, nuk jam hakmarrëse. Po hakmarrëse pra je. Nuk jam, mendova. Jo, je hakmarrëse sepse.